Edhe e ka morën, e ka shuni I shërptuar me azi. Pjetri Karadoli. Ha? Pjetri Karadoli. Qa është do është? U këllu e ka e komër Pjetri Karadoli dhe Saragur atë e rëpë. Edhe I ka lypë ali parë guzijës, I ka lypë me danë. Edhe I ka thonën, ja kime më dorë me dënë, ja kime marë shumë plavë e guzijë. Atërën atë kohë. Edhe ali posha ka morë e kashtin burgat atë shërptorin e tina. Zaptin e ti që ka shumë aty. Edhe ka doli ka kërku pejgja ku. E marësi. Edhe tani u kënjohet ka të një majë. Që atëra ku kjo për në Grikja. Tani dhet një majë vogli o që në konë. Hasan Beg I ka në thonë. Hasan Beg I ka në thonë. Ma vogli o që në konë. Tha në gali posh. Pe 70 a mështje kemë me dekë. Dhe me thonë prej 7 vjetë. Dere 70, mas tje kemë dik, vanë në curë në këshurë kërë. Kjo apo në kërën rritë atërë. E kjo kushi, on Saragorën, Saragorën. Dobre, po. Kush kod Saragorën? Po, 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 Po ka desh me marë, që ke koma, që nuk më ishtu dhe më ishtu zore, për që të dhe. Së në koni që një atële posha më ishtu dhe ishtu dhe. O, onë se, një e med një dhe nëjë që nuk kanë bëha data. Po për më të një vite, vite s'kanë bëha. To, është shumje që e ndruën, një ndruën po, për të në qartë. Shumje 878. Po, pra të vide së prezlejnë që të dy. Na, kem para një 5 vjetë me një farë ahangisht, me një farë naje, e knutën kongën të përbërzijet për zërejnë e që duhet. E të një kur vjen aty Shqeqera Ognishin, ma shkur që e kanë vro, aty dhe Rust Kaboshe, që ka vërë. E më lagrahim. E të njëm aty një shoka I thoka ditë të fa. A dojnë për banirë një vetë, të bëti gjokë. Edhe ka këtë bu s'ka vetë, dhe kush e tek, edhe kur në ka po rrugës. Për që ka krasit, për ata dhe ta mund rrugës, po është jetën tonë. Po, po që është. Shumë gjenozës. Po, shumë gjenozës dhe të ajponi. Pa shpe gjokë si ka sotë. Tani është tu, këj më labrajim e akumë në një semetisht. Po, semetisht, po, po, di. A të pojnë bëmë e sa? E, semetisht. E, semetisht. Ma vojnë nuk e vojnë. Ma vojnë nuk e vojnë. Aji, pa që në rëmë, një me, qërë, onë shumë një që e u folklori, onë shumë një që e u, tjetër nuk ka posë, në s'kina shkrua, s'kina posë historian kurat, kjo e u, po, më që ditë dhe kongë e kanë edhe tekstin, në shtë pa doqë e kanë tekstin tamë shumë ati, për një vitë. Unë e që kja e këtina, që e ka vroa që kavi në e farë? Maherët, që e mërë të drija. Se mërë të drija. Aty në tekst e ditë dhe, në shtë tonë se kënujnë, për thetë pasha dinë, pasha I monë, kush të shpija së në ka konë fillë për qef mi letë që ka ndollë, ati. Fil për qef ku morë një... Ja, I... Money.
gjithë e njohë.